është vënë edhe një rritje importit të frutave dhe perimeve. Dhe fakti që shumë biznese nuk preferojnë të blenë këto fruta perime tek fermerët shqiptarë. Pra duhet gjetur një zgjidhje që këto para të mbeten në Shqipëri. Okej, dim që ndoshta nuk prodhojmë as shumë sa mu prodhojmë fshinjët, por zgjidhja e parë besoj duhet të jenë fermerët shqiptarë. Besoj këtu bini dakord me mua. Jam shumë, pa tjetër që bie dakord dhe jo vetëm kaq, po kjo është një çik çështje kulturore, pse, do me thënë, në kuptimin që duhet ketë një reakcion zinxhirë. E para, sasia e frutave që prodhohet në Shqipëri, unë nuk mund t'ju them. Jo, pa tjetër, nuk është fushura juaj, por sipas zënave, pa dyshim. Nuk i kam, po, prandaj e kam më shumë në mentalitet që jo vetëm për frutat dhe perimet të cilat le të themi ato konsumohen gjerësisht, sepse një ndër arsyet pse turistët vinë këtu është pikërisht ushqimi bio, mishi i freskët, bulmeti i freskët, frutat, domate, të cilat kanë aromën e sezonit. Rrallë gjen tjetër vend që ti ketë kaq afër sezonit prodhimin. Por unë besoj nisur nga kërkesa, që kërkesa shumë më e madhe se sa oferta lokale. Dhe kërkesa, nëse ne kemi 8.5 milion vizitor të cilët e vizitojnë Shqipërinë, konsumojnë 5 herë më shumë se sa është konsumatori i zakonshëm 2.4 milion referuar në statit. Kjo vlen edhe për pijet. Do duhet që të gjithë të nxisim dhe të kërkojmë, kur shkojmë në për lokale produktet vendase, ne prodhojmë vera shumë të mira tashmë dhe është, pra, jo thjesht çështje ligjore, është shumë më tepër çështje komunikimi, është çështje e medias, duke përfshirë këtu dhe rolin që ju keni në promovimin e produkteve vendase. Pra duhet të blejmë të gjithë shqip. Në konsumit dhe të ta blejmë shqip, sepse vërtet i kemi shumë të mira, i kemi gjithmonë e më të mira dhe tani kemi arsyet krenohemi me produktet vendase. Përderisa të huaj të thonë, dhe ata që ju intervistuat pak më parë, e nxjerrin si një ndër atraksionet me të mëdha kulinarinë shqiptare, kjo vjen jo thjesht se ne dim të gatuaj më mirë se tjerët, se nuk është një garë në cilën futemi, po sepse produktet vendore i kemi shumë të mira. Në zonën ku unë punoj si deputete që është qarku gjirokastër, është një nga zonat më të rëndësishme blektorale dhe blektoria aty ka shumë më tepër shtrirje se sa bujqësia, produktet e qumshit, produktet e mishit, ja, ose nën produktet si që janë për shumë glikot dhe reçelat dhe përpunimi apo rakia, janë nga gjërat më të kërkuara, jo thjesht për konsum në bujtina apo hotele, por janë tashmë produkte që blehen gjërësisht në dyqanet e suvenireve. Edhe kjo e ka krijuar ekonominë e zinxhirit, se nuk do nxiteshin privat që t'i shisnin edhe të ambalazhuara bukur edhe në mënyra të personalizuara, në qoftë se nuk do të kishte një treg për to, ashtu si kurse dhe për artizanatin. Ok, zonja ministre, duhet ju pyes për një tjetër shqetësim gjatë verës, ndotja e ujrave detare. Ka pasur disa zona që ka pasur problematik në det, pra ka pasur derdhje, duke ditë ujrë zeza, probleme me jatet që kaloni dhe i derdhin, pra si është kjo histori? Ju e dini, e tani, kjo histori që të mos ta lëm në histori gojëdhënash, në momentin që popullësia shtohet me 5 fishin e vetë, sigurisht që shtohet dhe jo vetëm, le të themi ndotjet ujore, po shtohet dhe ndotjet në mjedis, sepse gjenerohen mbetje jo më nga aq sa ka banor dhe që bashkit janë mësuar të menaxhojnë, po nga 14 milion njerëz të cilët rrotullohen në territor. Dhe sfida me madhe kjo është të përbalojmë dhe të menagjojmë sasin e mbetjeve që shtohet në mënyrë eksponenciale në teritor bashkë me numërin e turistëve. Kjo do përbalojt po nga këto bashki edhe po nga këto institucione. Vitin e kaluar ne kemi konstatuar këtë problem dhe kjo ishte arsyeja sepse ne ndërtuam një akt normativ të posaçëm, ndërtuam një task force të posaçme dhe jemi në kontrol të gjitha subjekteve të cilat nuk mund të justifikohen duke thënë unë kam hotel të lidhur, hoteli me 500 dhoma të lidhur me kolektorin kryesor, sepse kolektorët e bashkive edhe kur janë ndërtuar dhe kur janë të konceptuar për një numër të saktuar banorës që përgjithsisht përkon me numërin e banorëve rezidentë
president, ndërsa kur sektori i turizmit e shton numrin e njerëzve që konsumojnë dhe gjenerojnë mbetje me 5 fishin, pa tjetër, si pas parimit, do të si paguan, do duhet që të gjithë këta subjekte të bëjnë një investim suplementar në trajtimin e mbetjeve që gjenerojnë vetë. Kjo vlen si për mbetjet urbane, pra mbetjet që gjenerojnë restoranti apo hotelit, të cilët duhet fillojnë të kuptojnë që nuk mund të jetë bashkia e cila ka detyrë kryesore pastrimin e rrugëve, mbledhjen e mbetjeve urbane të familjarëve apo biznese të vogla. Bizneset e mëdha duhet ta marrin për sipër vet, prandaj janë ato licencat që të përmenda në fillim për transportin e mbetjeve dhe operator privat që e kryejnë këtë shërbim dhe ata të lidhen drejt për drejt me ta, por po ashtu të pajisin njësitë e tyre të shërbimit me impiantet të vogla apo mesatare, pra aq sa e kanë sasinë e mbetjeve që prodhojnë, të trajtimit të ujërave të ndotura. Tani unë nuk dua të flas para kohe sepse ne kemi një proces verifikimi që bëjmë analiza bashkë me Institutin e Shëndetit Publik që kur fillon sezoni në maj deri në fund të shtatorit, tetorit, çdo 2 javë dhe ndjekim dhe do presim fundin e gjithë këtyre të dhënave përpara se sa të kuptojmë se si ka qenë, por le të themi që na rezulton në përgjithësi që ky është një sezon më i pasur dhe për sa i përket ujrave të ndotura në ato që quhen ujra larës në përgjithësi. Episode ka pasur, do ketë, prandaj ka kontrole, prandaj ka institucione, prandaj bëjmë analiza që të kontrollojmë. Nuk ka për të qenë ndonjëherë perfekte sepse në asnjë vend nuk është e tillë. Ne përpiqemi të performojmë gjithmonë më mirë çdo vit dhe prandaj ju kërkojmë se nuk është një detyrë që e bën vetëm shteti për gjenerimin e mbetjeve, për trajtimin e tyre çdo ndotës, duke filluar nga individi i cili nuk mund të hedhë nga makina shishen dhe plerat në mes të rrugës deri tek bizneset, na duhet një revolucion i madh si shoqëri. Mund t'ju them që ky vit, ashtu sikur se 3 vitet e fundit, unë vetë bashkë me stafin e Ministrisë Turizmit dhe Agjencinë Kombëtare të Bregdetit kemi qenë non-stop në gjithë territorin, kemi ndihmuar dhe dyfishuar forcat në mjete, në njerëz, në pajisje dhe në frekuencë pastrimit të bashkive të Bregdetit, në Sarandë, në Himar, në Vlorë, në Kavaj, në Rrogozhin, në Durrës dhe në Shkodër. Kemi pasur çdo vit e më shumë një sezon të pastër, por duhet ta kuptoni, mbrapa kësaj janë një ushtrim e njerëz që janë çdo ditë në territor duke pastruar. Edhe sikur ta vjet fishojmë këtë ushtrim e njerëz, që sado nuk janë miliona, as mijëra, janë disa qindra që punojnë, nuk mundemi që themi që me që ata punojnë dhe pastrojnë, neve të bëjmë më shumë pis. Është një fenomen me të cilën ndeshemi çdo ditë. Agjencia Autoriteti Rrugor Shqiptar ka tashmë një departament për t'ju dhënë një shembull të dedikuar për pastrimin e akseve rrugore, por na ndodh shumë shpesh që pastrojmë dhe vetëm disa orë mbrapa ndodhet sërish pikërisht nga mungesa e sensit të përgjegjësisë që kanë qoftë automjetet, qoftë banorët dhe për fat të keq dhe shumë turistë të cilët nuk e di se pse kur vinë në Shqipëri, po. Kur vinë këtu ndryshojnë. Kur shkojnë në një vend tjetër. Zonja ministre, se jemi limitet, kam dhe dy pyetje për konsumuar me ju. Pjesë e procesit. Patjetër.